Ona nga zyrtarët policorë të një sitit të hetimeve të drejtorisë së kryeqytetit dhe bëhet fjalë për grabitje. Rasti kishte ndodhur më datë 26 korrik të këtij viti në rrugën Luiç Gurakuçi këtu në kryeqytet, ku personat e dyshuar kanë sulmuar me mjet të mprehtë. Thik ankuesën dhe të njëjtës i kanë grabitur një zinxhir ari. Puna e hetuese policore është finalizuar mbrëmje, kur pasmarrjes së disa veprimeve operative kanë arritur që të identifikojnë dhe arrestojnë dyshuarin me inicialet TI 26 vjeç, shtetase e Republikës së Kosovës, dhe RA 29 vjeç, po ashtu shtetas i Republikës së Kosovës, që të dy me vendim të prokurorit shtetit janë dërguar në qendrën e mbajtjes për 48 orë. Pjesëtarët e gardës kombëtare të AIO